Shiko, është fakt, domethënë që ka një distancim higjienik të Shteteve të Bashkuara, po dhe të Bashkimit Evropian ndaj, flas për krerët e vendeve që janë më kryesore të Bashkimit Evropian, ndaj kryeministrit të Shqipërisë. U bë një kohë e gjatë që se ne të themi bordi i paqes. Mund të shkosh te bordi i paqes si përfaqësuesi i një vendi ku janë dhe 20 të tjerë, po mund të ishin dhe 300 të tjerë, por ne nuk shikojmë asnjë lloj lëvizje, një ngrirje të frikshme dhe zakonisht ftohjet e vendeve ne e njohim nga historia që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kur nisin procesin e ftohjes dihet që është një diçka shumë e rëndë dhe shumë e madhe në marrëdhëniet dypalëshe. Dhe është evidente, është e qartë fare që kryeministri që nga rikthimi i Trumpit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por unë e ndjeva dhe në kohën e Bidenit, në periudhën e fundit të administratës së Bidenit, është gati i mbajtur në një distancë, sepse s'ka asnjë takim bilateral, jo vetëm të tij. Mos ka diçka që kërcet, jo, edhe është mbajtur larg, edhe ftohet në Amerikë, edhe. Jo, po në Amerikë ftohet Shqipëria, dëgjoj një sekond. Tani ne nuk duhet. Dëgjoj, atje është dhe Bjellorusia. Lukashenko është i shpallur gati non grata, domethënë, ça lidhje ka jo? Atje janë shumë shtete të tjera, të cilat kanë nesër edhe mund të goditen ushtarakisht pas 2 javësh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të gjithëve ju ka vajtur ftesa. Aty nuk ka asnjë lloj lidhje, ju ka vajtur ftesa vetëm vendeve që janë armike me projektin e Gazës, që është Irani, edhe nuk e di a ka ndonjë shtet tjetër, sepse bëhet fjalë për një bord për Gazën. Në këtë kuptim, kjo nuk do të thotë asnjë gjë fare, sepse është tjetër gjë propaganda, loja e madhe që luhet, dhe kjo ishte dhe vetë fakti që Edi Rama me ndihmën e Partisë Demokratike futi dhe emrin në mënyrë nominale aty, që ishte gjë e turpshme dhe tregon pikërisht kompleksin e tij që ka në marrëdhëniet e vërteta me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne e pam, domethënë, më flagrante ishin të dyja që i citove ti për zgjedhjet, sepse neve mund të bëjmë një krahasim të shpejtë tani me formimin e qeverisë në Kosovë. U përshëndet qeveria, u premtua për një marrëdhënie dypalëshe, u përshëndet kryeministri, qeveria e re, forcimi i marrëdhënieve, jemi aleatë etj etj. Në rastin e Shqipërisë u përshëndet populli shqiptar vetëm. Dhe kulmi fare ishte për shpalljen e pavarësisë, kur sekretari Rubio i përmendi në urimin për shpalljen e pavarësisë, kishte fjalën kyç në një fjali për i përmendte Spakun, dhe trafiqet ndërkombëtare, domethënë kartelet e drogës dhe krimin e organizuar, në një urim për shpalljen e pavarësisë. Dhe në çdo dalje, në çdo publikim, edhe sikur të bëjnë ndonjë trajnim ku di unë për shkollat e mesme, ambasada amerikane, nuk i ndahet pjesa e drejtësisë dhe pjesa e krimit të organizuar tek njoftimet. Kështu që në këtë kuptim, kjo situatë dihet, dhe u mua nuk, jo vetëm që s'më bën asnjë farë përshtypje, po kjo vjen pastaj, kjo vjen edhe nga niveli dadaist, nga niveli i ulët fare i propagandës së Partisë Demokratike, domethënë që i ngref njerëzit deri në atë pikë, sikur tani do rrëmbehet, propaganda flas, mbaroi filmi, Rama i ka mbyllur hesapet me SHBA, na erdhi radha ne, etj, etj.